Përshëndetje të nderuar teleshikues të UTV News. Luftën e bëjnë shtetet, por çmimin e paguajnë njerëzit. Në fakt, nëse do të referohemi dhe deklaratave të fundit të presidentit amerikan Barack Obama, duket se Siria është lënë e vetme për të përballur deri më tani në këtë luftë civile dyvjeçare që ka nisur që në vitin 2011 e ka degraduar në masakra ndaj civileve të pafajshëm. Por cilët janë përgjegjësit? Ndaj kujt anon më shumë përgjegjësi e kësaj situate vërtet të rënd për ata që janë që paguajnë çmimin më të madh sikurse thanë të pafajshmit. Është qeveria shtypëse e Asadit, është pavendosmëria e komunitetit ndërkombëtar, apo është ndoshta edhe frika që kanë vetë sirianët për të organizuar të gjithë bashkë dhe për t'i thënë stop dhunës që po merr jetë njerëzish. Ne do të flasim sot për gjatë minutave në vim për dy anët e medaljes së luftës, anën njerëzore dhe anën e interesave që kanë bashkësia ndërkombëtare në Siri, sepse ka gjithmonë një pjesë prapashfaqes që duket dhe që shohim të gjithë të raportuara përmes medias ndërkombëtare. Analiza fillon me një rast precedent me atë të Kosovës, të cilës i ka referuar edhe një artikull James Rubin, ish zëvendës ndihmës sekretari amerikan i Departamentit të Shtetit në periudhën e administratës Clinton. Ne do të ndjekim një insert në lidhje me këtë shkrim të tij për të vijuar më pas bashkëbisedimin në studio. Një analist që gërsheton dy situata të ndryshme në dy kohë të ndryshme, ekstremisht shumë larg, bëhet fjalë për Kosovën në 1999 dhe një herë është për Sirinë në 2013. Theksoj kohën sepse sigurisht edhe konfiguracioni politik edhe në arenën ndërkombëtare ka ndryshuar. Ne do të flasim për këtë, por do të flasim në dy dimensione sikurse e theksova, duke gërshetuar pak pjesën diplomatike dhe me anën njerëzore që është shumë e rëndësishme dhe mbar peshën kryesore, paçka se ndoshta nuk zë shumë vend gjithmonë në raportimet e të medias ndërkombëtare, na interesojnë më shumë shifrat e viktimave dhe të plagosurve sesa historitë njerëzore. Unë do t'ju uroj mirëseardhjen time pa humbur shumë kohë drejtorit të Institutit të Studimeve të Evropës Suplimentore, zotit Enver Bytyçi. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje dhe mirëseardhjet. Faleminderit për ftesën. Një herë është uroj mirëseardhjen time Alja Noha, aktiviste në Siri. Për Sirinë, më saktë, sepse në Siri ka 2 vjet që nuk ka shkuar, apo jo Alja, që kur kanë filluar revolucionin. Alja, në këtë moment ti ke ende një pjesë të familjes tënde apo jo? Për publikun që ndoshta çe për herë të parë, edhe pse ke qenë shumë aktive në shtypin e shkruar edhe në median vizive, veçanërisht gjatë këtyre ditëve apo jo? Po. Ti ke nënën dhe kam nënën edhe një vëlla dhe një motër. Një vëlla dhe një motër që akoma janë të... brenda Siri, jam jetoj në Alep, po. Ndërkohë që vazhdon të mbash kontaktet me ta? Është shumë e vështirë, po. Ja arrin. Po. Edhe në këto momente që po flasim, kur sa kohë ke pa folur me ta? Hera fund para 3 ditë, po domethënë është një kohë gjatë, domethënë 10 ditë kanë shkëputur në gjithë linjet, e ka ardhur vetëm një ditë ose 2 ditë kanë shkëputur brap. Si është përjetimi atje në këtë moment? Shumë rënd, shumë e vështirë. Nuk është energjor fare, nuk ka kushtet, jeton me kushtet as kafshat, më farë për këto fjalë, po as kafshat nuk jetojnë me këto kushtet, po kanë shpresë ta mbaroj këto luftë sa më afër. Shpresa në këto momente është veçanërisht në komunitetin ndërkombëtar, duke qenë se situata brenda në Siri është kaotike. Megjithatë, referuar deklaratave të fundit, fjalimit për 15 minuta që ka mbajtur në shtëpinë e bardhë presidenti Barack Obama, duket sikur Amerika po tërhiqet, apo jo? Presidenti amerikan Barack Obama në fakt para disa ditësh shfaqi një farë vendosmërie për të shkuar deri në fund zgjidhjes së konfliktit në Siri nëpërmjet intervenimit ushtarak. Madje u fol për parapërgatitjen e forcave ushtarake për ndërkimin e flotës ushtarake amerikane, britanike e vendeve të tjera në rajon dhe për përgatitjen e një ndërhyrje vërtet serioze për të dhënë fund këtij konflikti, por edhe në këtë rast, kur komuniteti ndërkombëtar dhe sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të vendosura për të ndërhyrë me forcë në Siri, nuk u artikulua asnjëherë për mbysja e regjimit të Bashar al-Assad, por u vënë në theks kontrolli i armëve kimike dhe ndëshkimi blitz si rezultat i përdorimit të armëve kimike. Është zhvilluar një debat shumë i madh nëse ishte qeveria e Asadit apo rebelët cilët përdorën armët kimike.
Ministri i jashtëm i Turqisë Davutoglu i jep një përgjigje dje, do të thosha, të logjikshme dhe bindëse këtij fakti. Sipas Davutoglus, lëndët kimike në Siri janë përdorur nëpërmjet raketave, të cilat posedohen vetëm nga regjimi i Asadit dhe nuk posedohen nga kryengritësit, nga rebelët si quhen në Siri. Përdorimi i raketave për të hedhë lëndën kimike është një provë, për mendimin tim, mjaft kuptimplotë dhe e sakt për të fajsuar regjimin e Bashar al-Afadit për përdorimin e tyre. Së dyti, me logjikën e argumentimit dhe arsyetimit, Davutoglu përmendë dhe faktin se këto lëndë kimike, nëse do të ishin përdorë me raket nga kryengritësit, përse nuk do të qëllonin palatin e presidentit, po do të qëllonin njerëz pa fajshëm në rrugët e Damaskut. Dhe një argument tjetër nga i cili, të cilin unë e kam dëgjuar edhe nga përfaqësues të ligjvënës të Shtetit Bashkuar të Amerikës, sipas cilëve nuk është hera parë që përdoren lëndë kimike. Jo. Por sipas Davutoglus, në asnjë rast nuk janë shkaktuar mbi 1000 viktima nga përdorimi i armëve kimike, dhe së dyti në rastin e Irakut, a i thot se ishte e pa provuar plotësisht nëse u përdorën ose ju armët kimike. Por, unë besoj që nuk është kjo arsyeja pse Barack Obama ka bërë një indjetër, një levizje mbrapa me qëndrimin e ti. Cila është atër? Unë besoj që Zoti Obama, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka dy probleme. Së pare, ai gjatë gjithë periudhës qeverisjes së tij në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është fash si njeriu i cili dëshiron ta tërheq Amerikën nga konfliktet botërore, nga luftrat, dhe të mos jetë prezent kudo ku ka konflikt. Së dyti, duke u nisur nga ky fakt, Zoti Obama është i prirur që të mbrojë ekuilibra shumë herë më të avancuar me Rusin, dhe dëshiron që gjithçka ta bëjë nëpërmjet Rusisë. Bile si shkruante dje gazeta më e madhe, do thosha, në Gjermani, Frankfurter Allgemeine Zeitung, Zoti Obama kërkon që ta lëjë topin në rrjetën në portën e Rusisë. Do doja të ndaleshim pak tek pjesa e luftës në Siri, një konflikti të nisur 2 vite më parë, një konflikti që nisi thjesht për të drejtat bazike. A është më kjo një luftë e popullit të Sirisë në këto momente që po flasim, Alja? Në pas 2 vjet është për fat e keq, jo. Janë darë grupet. Akoma ka një grup po luftoj për liria dhe po përnoj. Kam futur shumë luftarët nga gjithë pota, janë luftarët radikale edhe shkatrojnë Siri. Kanë grupat, akoma ka interesën e vetë, po luftojnë për Siri. Ka normalisht grupet të regjimit Bashar al-Assad po luftojmë gjithë këto konflikt, po gjithë këto konflikt vetëm shtupim people sirian më shumë nga të dyja grupët. Edhe ne po shikojmë akoma ka më shumë, domethënë masakrat. Ne më përpara kur ka filluar revolucioni sirian ne na mbroi sa viktime ka. Po sot ne ka humbur numrimi. Jo vetëm ne po na mbrojmë sa masakra. Se dim, kemi haruar, dhe më thonë, kur ka fëlluar, ka patur disa masakra, kanë thirur fëmijat në thik, vedem të tërhiqër mondje, ose të mos vazhdojnë popullet sirian, të dalim për protest, ose këshu, po akoma për vazhdojnë, kur kanë marrë vendim popullet sirian, do të tërhiqë edhe do të rëzoj këto regjim, do të vazhdojnë si zbën, edhe tani nuk këthehet mo. Akoma, dhe më thonë, ka grupet, së mund të them gjithë njerëz janë me një vëmendje, por mbas gjithë këto gjakderdhje edhe luftës, normalisht e them mund si Alja, popullet sirian do të votojnë, po kanë, sa kanë humbur? Dhe në zonë, liria kështon shumë. Këtë linjën e krahasimit që ju nisët të bënit pak duke marë shkas edhe nga mënyra reagimit dhe puna bindëse që ka bërë administrata Clinton në 1999 e krahasuar kjo me administratën Obama,
përse duket sikur gjithmonë një përbashkët që mund të jetë është që ndërhyrjet humanitare janë shumë të vështira për të kryer. Natyrisht që e bëjnë të vështirë shumë faktor, por kryesore do të përmendja disa. Në vendet demokratike, në vendet e lira, ka një rol të jashtë të zakonshëm opinioni publik. Në rasin e Kosovës, për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbi 70% e Amerikanëve ishin pro ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Por në rasin e Sirisë, 60% janë kundër ndërhyrjes në Siri. Çka do të thotë që vetë politika, media dhe instrumentet e tjerë nuk janë angazhuar sa duhet për të sqaruar opinionin publik si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera europiane për atë që farë ndodh në Siri. Vërtet. Për ta ndërgjegjësuar atë, për të prevenuar një katastrofë vërtet humanitare. Megjithatë, pavarësisht se situata e masakrave, viktimave të shumta të pafajshme që u mbasin jetën në radhët e tyre dhe fëmijë, sirianët, nëse do të votonin sot në këtë moment, do të zgjidhin sërish Bashar al-Assadin. Për cilat arsye? E para arsye është njerëzore, sepse gjithë nanat duam ta mbaroj këto luftë. Lutemi për ta mbaroj këto luftë, sepse normalisht mjaft është 100.000 e 20.000 viktim, 2 milion refugjat vetëm nga fëmijët. Gjithë qytetet edhe arabët, edhe bashki europian e kanë mbulur dera. Edhe refugjatat në Siri jetojnë me kushtet shumë të keq. Në Turqi, në Liban, në Jordani, në Iraku. Çfarë ke ndërmend të bësh, duke qenë se përpos zërit tënd që ke qenë goxha publike në këtë periudhë, që nuk kanë munguar lajmet pafund nga Siria, ke ndonjë ide për të motivuar dhe për të organizuar më shumë, të paktën nga pikpamja qoftë nëpër rrjetet sociale, sepse unë di që ke hapur dhe një faqe në cilën lobon në mënyrë të vazhdueshme. Akoma un kam bllokuar një faqe quhet Albania Wants Peace for Syria. Edhe në këto faqe gjithmonë përmendoj unë ta nxjerr lajme nërzore, sponsorizoj me loj politikën, sepse as sot unë jam Alia, dhe më thënë, jam me njerëz, thash, jam me njerëz zakonshme. Sot përvërsoj vetëm popullit sirian, as regjim, as opozicion, nuk jam me të dyja palat, jam me këto njerë që ka larguar nga shteti, ka 3 vjetë, jam me fmi që kanë humbur jetën ose janë bashkollë. Si Alia, po mundoj si gjithë sirianët të mbaroj kjo luftë sa më afër dhe kthehemi të gjithë të shtëpia të vetë. Alia, ti nuk ke frikë, duke qënë se fritë gjithë kohës për frikën në këtë pikë, dhe ti ke familjen tënde, ke fëmijët e tu, ke një pjesë tjetër të familjes që vazhdon të jetë në Siri, me cilën lidhesh gjithë kohës? E thash, liria kushton shumë, edhe në qose ne do kemi frikë, nuk ka filluar revolucioni sirian. Edhe në qose unë do jesh në Siri, prap do të dalë në protest, edhe në qose me arrestuar, ose me, se di në qose jam gjalla, vë jo, po, kjo vendim direkt njëri e ka lëria ta marrë vendimi, ose do vazhdoj, ose jo. Unë sot edhe nesër nuk do të ndryshoj mendje, edhe nuk jam as pak, edhe në qofë se regjimi nuk do të rëzoj prap, do jesh një të gjë. Uroj shumë që të ketë shërbyer kjo puntat, ashtu si kurse dhe çdo dalje jotja në shtypin e shkruar dhe në media, në drejtim të sensibilizimit dhe ndërgjegjësimit të opinionit publik. Shumë faleminderit. Falenderoj dhe zotin Bytyçi që gjithashtu praninë e tij në studio. Faleminderit juve. Ju falenderoj dhe ju, dashur të shikues, për vëmendjen që na kushtuat, dhe unë vis në asto bashkë në Rëpafshim.